e mëngjesit dhe temperaturat e ulta duke se kam fshirë nga kalendari stinor, verën që duhet kish filluar. Kanë mjaftuar 3 oreshe intensive për t'i bërë të pakaluash me rrugët e Tiranës dhe shumë qyteteve të tjera. Mbi 20 mm shi janë regjistruar në kryq qytet, ndërsa i gjithë vendi është përfshirë nga një val rrupesh. Në një prej monitorëve të qendrës kombëtare të parashikimit të rreziqeve natyrore, shfaqen në kohë reale rrufet e një pasnjëshme që bien mbi vendin ton, por dhe gjithë Europën jugore e përfshirë nga kjo situatë. Stuja e sotme ka nisur në detin Adriatik dhe me shpejtësi është përhapur thuajse në të gjithë vendin. Studiuesit e motit dhe klimës tregojnë për Vision Plus se një kohë e tillë nuk është normale për stinën e verës, por karakteristikat e këtij qershori me tipare vjeshte janë përsëritur dhe vite më parë. Nuk është se është kjo vera e vetme e cila sjell vlera të tilla, edhe në të kaluarën ka pasur muaj qershor të cilët kanë sjell papritura të tilla. Paqëndrueshmëria do të jetë ende e dukshme edhe për ditën e premte, ndërkohë që fundjava pritet të sjell një përmirësim gradual. Kur moti po na servir vetëm temperatura të vjeshtës apo pranverës, të gjithë pyesim, a do të ketë verë këtë vit? Nga disa parashikime eksperimentale të bëra nga Instituti Gjeoshkencave, vera e vërtet nisi javën e fundit të qershorit. Nuk pritet të jetë me temperatura përvëlluese, por të paktën në 2 muajt e mbetur të stinës së nxehtë, korrik dhe gusht, rreshtet parashikohet të mungojnë. Për sa i përket temperaturave, jep vlerat të cilat i parafrojnë një verë tipike në Shqipëri, pak sa më të lartë sa mesatarja, por jo në një ndryshim i madh, pra mbetemi në një verë tipike. Deri në fillimin e vërtet të verës dhe sezonit të plazhit, edhe disa ditë do duhet të vishemi si në vjeshtë dhe të durojmë kapriçet e motit.